Okej, pe shoh me një kerr shqipe. Super, super, ka kanë. Jo, përshëndetje krejtve, mirë se vini njerëz me një video të re horror. Mirë se vini njerëz me një video të re ku shqipe kena me lujt një, jo me lujt, po me këshy me bo reaction sikur në pe dini në atë videon ma herët, që kena po, ka mo shumë shikime, 88 shikime, bro, thash, kjo loj so normale. Oh. Loj shqipe, po reaction, që me thonë reaction me bo, a po tutësh, a s'po tutësh, a mo na kena provu mos më tut shqipe. Dhe pa më ko, pe shihni kush ka me na dalë, o zoti madh, ku. Një loj tepër, tepër, tepër e horror, o da. Jo, po më përzit shqipe, më fali, po më përzit shumë e loj. Jo tepër horror, po vazhdojmë shqipe, të shikojmë çfarë po na dal. Këtu janë, që me thonë, top 10 jump scares, top 10 me dal më të këcy. Jump scare i shqipe pe din edhe jo që i bjen që të këcen ftyre, jo farë horrora, shumë i thonë, që tut ma shumë, pa më bërko, mos harroni me bo like, subscribe dhe po vazhdojmë, piu. Okej, shqipe. This video contains jump scares. Watch at your own risk. Okej, më stanin. Kur që heq kjo, bro, zbesi që në i kosh i shtut. Smile dog jump scare. Smile dog jump scare i bje e qishmja qenit jump scare. What? Që e qishmja qenit. Hajde. Do you like my dog? A të pëlqen qeni jem? Si më... Shamër kjo. Do you like my dog? Jo, bëj ka të pëlqen qeni jem? What the fuck? Shkëja me dytën, car, veç pak. Car, jo, të bistagfirullah. Car commercial jump scare. Kerri komercial jump scare, hajde. Okej, pe shoh me një kerr, shqipe. Super, super, ka kanë. Ta qifsh. O, brava, dita që ka me do një jump scare shumë i keq. Së më duket e kom po qëtë video, po s'mo kujtoj ka. Bro. Bro, what? Sa i frekshëm ke familjen, mi shti një. Bro, që kjo ke tepër të mërshme shqipe, vallaj. Vazhdim me tjetërën. Bro, no glitching shots. Oh, shana dha, shqipe, veç pak. Veç pak. Ajde më shpejt. No, go change your shorts and get back to work. Shqipe, tash jam kallzaj. Tash, shko ndrej shortset e tua, dhe me thonë, brej, tash e thënë jo, shortset normal, shka keni vesh, edhe hajde apet në punë. Bro, na ka ftofë që të vallaj. Tepër... Okej. Maze game jump scare. Ah, kjo loja o shqipe kom po te Albania TV ma herët, para një 4-5 vjetë, u konë. Që me thonë shqipe, kjo loja o shqipe, që e qetë që të farë pikën e zezë jashta vizë zezë, dhe një jump scare më do këtë që e di. Hajde ta provojmë. Ma zgabov fsha që shto është. Për me fitu të është me shku te që ke kuqja. Bro. O, bro, e patarit njerë shumë e frikshme, kom vallaj. Bro. Se s'ba me do të shki për te i vije, s'dush me shku ka dal, ka dal me mouse plus është. Se me po me dol, dhe një jump scare shumë i frikshme, ani qëto vijat. Të vogël që janë pësheni shqipe, të level 3 ishi du të me shku kë. A kështë që shunol? Okej, po hup ky shon ky djali. Okej, shumë shpejt, do të shku, nuk bën me shku shumë shpejt se del jumpscare të cekat. Jo të cekaton, po tut, se me të cekatu sen s'në bën. Okej, që të shumë e frekshme o shqipe, vallaj. Bro, tepër e frekshme, vallaj. Shumë të lësëm e kam qitë ftyrën, bet. Tu. Bro, të lësëm e kam qitë ftyrën. Veç pak shqipe? Okej, okay, heke me se të lësëm e kam qitë ftyrën. Bro, pa ndollë një herë, po ta po të Albania TV që të, një, kur më kam pak ma i vogël, se tëri ka bo shumë video të frekshme ajo farë Albania TV, jo më konë, do do konë një farë dardi, jo dardi së konë, Dario, diçka që shto konë. Shumë do video të frekshme i ka bo, bro, që as vetë natën si fëmijë s'kom mujt me flejt. Kon tepër, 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 horror. Vazhdim, vazhdim. Që pak se pa diçka me lexu që të. Okej, lexika. Japanese style commercial jump scare. Bro, nuk kam të kuptu, po të këshymë sha. Hajde. Oh, ka me kësi. No, bro, do ka shumë e frekshme që kjo. Oh, bro! E kom po këtë videon të Dario, të Albania TV. Bro! Po s'besoj që mund të më konë dhe vërtet kjo, se s'del ty në kamera, ashtu të ndreq. Okej. Këtë për shumë diçka një japoneze. Farë ftyrë të premi paska që e që. Tepër, tepër, tepër një loj horror. Boy singing. Djali të So knu. now, I want to sing a song just for you. O, ky djali, më duket. You're my special friend. A besh? A e shumë e farë, i shoh se copyright në i sen se kuku. Sha mu ti o që kjo, vëlla, nuk po di sha që kjo gjë më scare. A bo, go ku kjo, sha e gjetë. Bro, sha ki. Ja, te për palidhi këtë që kjo, vallaj. Më kon këtë e kisha hek. E ja prishi videon që ti. Okej, gjashtë, spiral jump scare, spiral jump scare, star out spiller. Oh shit, është i rrethit, do të. Hëri shqipe për ne me mu, mos kështu një unë, veç të që kjo bira rrethit. Kuqmi me ka syt. Kështu e veç rrethin këshërë. Pa lidhje kjo dhe që. Put all screen on stair, ghost activing couch. A, e paska kop fantazma me kamera, po që kapët fantazma me kamera. Ah. Ha. Okej, ka të livrit një fantazmë. A pe që e ftyra pa lidhja? Bro, ma ka tesh. Nejse. Shtu të shoh pa lidhje. Dancer jumpscare. Mos kofta ajo Lady di Serbia. E Serbis. Që këcen ajo prejo ka keqe. Që një këta me thej, ka morë ati farrene pa lidhje. Ja, s'ka ka. Ja bëj ka dikush këcen, ka një qike vogël. Bojze vogël që bën taulon ti. Okej, po këcej, ka kjo ma mirë, po këcej ka se ajo Lady Serbis, to, ajo shkina. Kjo s'ka ka shkinë. Bro. Bro, e bo. S'far jumpscare i të merë shumë keq gjë, po s'më tuti, interesant. Ka jetë attack jumpscare. Ka ndodhë një sulm. A far sulmi? Bro. Ah, ky djali pas ka shku në mal edhe ka të ingjizu. Oh, okej. Bravo. O këshe sulmoj për me në sen tjetër. Okej, që kjo ka e fundit? O fotograf, është fotograferi i vjetër, ja bëj tha. Okej. But I have never seen it. Ka kon fotografi e vjetër kallzoj ka shqipe. Now I need your help. Ta shumë do ndihma jote, ja bëj tha. A më shumë me gjithë shakot keqe të kjo foto. Bro, është një kësi që e lynë fëmijt që e sillet kjo. Që di që i thënë shqip. Bro, veç në të do është me këshyrë. Shako, këshën edhe jo shqipe, a kona i sen? Mu nuk po m'duket që ka naj sen. Qysh me thonë në sen të keq. Bro, thjesht është një park i vjetër atëre. Let's have a closer look. Hajde të këshemi ma afër. Bro, i njëjti është. Di si jetë no, a keni pa ju? Bro, që të dy karrika dhe kjo luhaçka që luhatën fëmijët. Hajde këshë shumë, ma shumë afër. Ve shqipe, thasha ka, kë normal mi pa edhe ju besojnë që keni pa, po. U afrova, bro, kishe po shënej sen. Kur ka dalë me këtë në ka shtijë, besoj edhe ju i një tut. Bro, sa po tutna po ja nis me kesh, s'po disha me bo, valla. Okej. Në sen tjetër a ka. Okej, shqipet e mija. Okej. Besoj që ka pëlqy që kjo video, se mi bo ma të kohë si vlen se është reaction horror. Që dojmë me po kësi alo që si video horror, nëse dojmë me po edhe në të shku me naj mal, ose për shembull të shku të vorët, natën, të bo në i loj horror. Veç, veç, kallzoni në komente, veç, kallzoni në komente dhe shkojmë, e bojmë, nëse vëllai natën ma s'ba me shku vëllai, se ku dhe, jo që tu të nëse në shqipe për që të vësen, ama del në juk, sho don mi boti, të bo video, i thu kit, anales kë jam të bo video për phone sot, Ishtë në ujtë e budall, po, këshy më mbo mua, ta në gjithë të shkyn. Nejse shqipet e vorët, më i me shku natën, ama në malë më se ka një nanë. Nejse shqipe, vazhdojmë, nuk vazhdojmë, po përfundojmë gjithë video. Faleminderit që këshër, faleminderit që po më supportoni. Videoja kalume që të reaction që e kom bo, ka marrë shumë views, 88 views, o, shumë mirë për mu. Gati 100 o bro, gati 100 i ka marrë. Faleminderit për supportin, ju dua shumë dhe shumë video tjera. Bye bye.